Pastaj vin alumosilikatet. Alumosilikatet. Çfarë është kjo? Janë Al2CO2 për shemb, janë alumosilikatet janë që hedh vet. Hedhin vet kur është koha me diell. Për të gjoja për të shkaktuar shira, ose për të frenuar shira, ose për të bërë një marrëdhënie midis kësaj që elin, me atë që mund të ndodhi, që do të them shpejt e shpejt, është që elin e keni vënë ditë me diell, ditë që nuk ka avion, dhe ti ke me mira shtullunga ajri, që janë kryzojnë njëra me tjetërën, që nuk kanë lidhe me një avion që sa po iku, po janë pikërisht e hedhura nga që do themi dhe arsyen. Çfarë do të shih? Janë këto që do të dëmtojnë. Po që do të dëmtojnë, po eksakt. No, smjaftojnë anijet kozmike, smjaftojnë raketat, smjaftojnë, po edhe vetë. Po kush i hedh këto? Po, këta janë njerëz të vërtetuar që e bëjnë këtë gjë, unë besoj, sepse si mundet që s'ka avion, shikoj mirë, sidomos në vendet që kanë diell më pak, sidomos Gjermania, Franca, vendet mbi Alpe, po edhe në Shqipëri, sa herë duash në vendet në dimër ku ke një diell të pasur, ke hedhur. E ke vënë re? Po me mirë, po me qindra herë kam reaguar edhe me metodat tona. Pastaj vjen çan do të thësh? Që gjithë kjo shtullum në tre format, anije, apo satelit, apo dhe hedhje artificiale nga njeriu, hyn në reakcion. Hyn në reaksion me NOx-in dhe CO2-shin. CO2-shi është oksidet e sulfurit dhe oksidet e azotit që ka vetë atmosfera. Ndryshon ky raport i këtyre dy përbërshme kryesor të atmosferës. Që do thotë çfarë shkakton tek njerëzit, te toka. A mbrita, se mase do flasë një profesoresh, ama se vjera. Ndryshon kjo përbërje, kjo për s'pamë të di. Ndryshon kjo përbërje e përbërshme të vetë atë që ka rregulluar natyra ose Zoti për përbërshjet e ajrit. Do hyjnë në reaksion kimik të gjitha këto metale të rënda, të cilat bëhen bashk, bëhen klog. Klog do të thotë siç është ato coprat e metaleve të rënda brenda trupit, apo ndoçi brenda trupit në gjatë që bëhen klog, bëhen bashk. Dhe këto bien si, nuk bien më si debri që ta profesoresha që bien nga copat e metalit, po bien si debri që janë bërë në kushtet e cimentuar me agjentet atmosferik dhe bien si copa. Dëmtojnë edhe tokën përveç ajrin. Eksakt. Nëse kuptuan qartë. Të gjithë të së bashku kapin ozonin, O3-shin. Kur e kap ozonin do të thotë që kjo shtresë milimetrike e ozonit, çfarë 0.3 mm, 3 mm është shtresa e ozonit që mbron gjithë rruzin toksor që rrezet ultraviolet mos të vinë 1%, sepse qofse vjen më shumë se 1% e rrezeve ultraviolet, bile edhe 1% në pikun e verës, në orët 11, 12, 1, 2, 3, përsëri prapë është ndjekshme. Prandaj do thotë mjekësia që rri para orës 10 në planetë. Pra kjo e cenon stresin e azotit. Kjo e cenon stresin e ozonit. Pra e dobson e tretë, pra e ha këtë ozon. Dhe rrezatimi është më i lartë, thoni ju. Dhe e kuptova. Rrezatimi është më i lartë. Në momentin që vjen rrezatimi i rrezeve ultraviolet, e cila ka një gjatësi vale, ka një frekuencë që janë nën rentgenet, në fakt, ultravioleti nuk është i rentgeni, është nën atë, është mbi 5 gen apo 4 gen, mbi infrat kuqen, ultravioleti, pra ndaj e vjen 1%, se po dhe 2, 3, 4, 5%, ajo e djek të distancë toka me dili me erën dhe bëjnë që të ketë një toka, se në të tjera nuk kanë. Dhe u mendoj që masi do pësohë të shtres, masi formohet pasaj efekti serë në tokë që gjithë që shtresat dhe tokës nuk e përthyejnë rezatimin, sepse këto metale të rënda bëjnë një loj si përfaqe apo një shtres të rënd, pra ne që metale të rënd, një shtres të rënd, që nuk kuton do të dhe fluturoj, por dori në lartësit e njerëzimit, 100 metra, 200 metra, 500 metra, dhe formohet pasaj ajo në me valën, me rrezet e diellit, formohet kjo smogu fotokimik. Smogu, shikoj sa procese kimike që më vërtet janë të latashme. Të gjitha këto janë pasoja? Po janë pasoja, po janë pasoja. E këtyre që hidhen ajë nga raketa deri te këto. Fotokimik është një perde, është një perde 100 metra mbi lasinë e njeriu, që bën që rrezatimi i tokës, pasi vjen rrezja, nuk shkon më lart, por i brenda, prandaj quhet efekt serr. Pra, shikoj çan ndodh me tokën për shkak të këtyre tre elementëve, avion, raket, edhe ato ndosin që ta jetë në ndosin, se s'ko dinim se ta jepnim emrin.